Kandidati i Partisë Demokratike për Bashkinë e Tiranës, Roland Beko, zhvilloi një takim me përfaqësues të biznesit, të cilëve u prezantoi programin e tij. Beko premtoi më shumë mbështetje për këtë sektor nëse e votbesojnë më 14 maj. Beko tha se do të heqë taksën e infrastrukturës arsimore dhe sportive, do të përgjysmojë taksën e pastrimit për biznese dhe të gjitha taksat vendore. Ti japin frymarrje Tiranës. Si thonë shqiptarët, na uzu fryma nga taksat e larta. Po, do t'ja përgjysmojmë taksave, taksat me qëllim që t'ja japim frymarrje biznesit. Ne duam ta relaksojmë biznesin dhe t'ja japim frymarrje biznesit në Tiranë me këto propozime modeste që prezentuam sot dhe që do pasurohet nga idetë tuaja. Beko tha ndër të tjera se do të krijohen 3 zona të lira ekonomike në Krah, Barban dhe Ndroq. Natyrisht kjo është e qartë për secilin nga ju, por ta bëjmë të qartë për qytetarët, kjo do të thotë që prodhimet vendase të fermerëve të Bashkisë Tiranës dhe të banorëve të fshatrave kodrinore malore të Tiranës do të jenë ato të cilat do të marrin prioritet duke u krijuar lehtësira në treg. Dhe për këtë ne kemi menduar që do të ngrihen dhe do të funksionojnë së paku 5 tregje publike në 5 pole multifunksionale. Beko premtoi mbështetje për fermerët vendas, e tha se kanë në plan ndërtimin e 5 qendrave polifunksionale në hyrje dhe dalje të Tiranës. Del kandidati me një gestikulacion, më falni për